moment. Pra në përgjithësi ishte vërtet një pjesëmarrje historike për Republikën e Kosovës që tregoi në radhë të parë për kushtimin e aleancës në raport me shtetin tonë, por mbi të gjitha për kushtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në raport me Kosovën, duke na përfshirë në mesin e shteteve partnere. Dhe mos të harrojmë që SBA-te bën këtë për Kosovën, përkundër faktit që ne nuk jemi as anëtar i NATO-s, as anëtar në PFP, Partneritetin për Paqe, dhe as nuk e kemi statusin e shtetit partner, siç e kanë partneritetin me disa prej shteteve të tjera. Kështu që vërtet ka qenë me rëndësi që zëri i Kosovës të dëgjohet. Dhe në fund të këtij aktiviteti përmbylljes, unë kisha mundësinë të flisja me presidentin Biden, ta falenderoj atë për përkrahjen disa dekadësh në raport me Kosovën. Biseduam edhe për kontributin që e ka dhënë djali i tij ndjer, Bo Biden, ndaj Kosovës, sidomos fushën e sundimit të ligjit, dhe për faktin se alianca ndërmjet Kosovës dhe SBA-ve vërtet është jashtëzakonisht e fortë dhe e rëndësishme. Përveç kësaj, në aktivitetin e hapjes së samitit, ku isha ftuar nga sekretari Blinken, kisha mundësinë para atij aktiviteti të bisedoj me sekretarin për rëndësinë e këtij partneriteti dhe për hapat përpara që duhet t'i bëjmë, dhe dialogun intensiv të cilin duhet ta ngrisim edhe në nivel më të lartë ndërmjet dy shteteve tona. Dhe, zonja presidente, pra, është me thekë se veçante rëndësishme kjo biseda edhe me presidentin e shtetëve të bashkuara Joe Biden. Përveç anës, pra, kontributit të djalit e ti, Bo Biden, i cili ka dhe emrin e një rrugë në Kosovë ka ti, qëfar patë të trasit të diskutonim në të? Ekziston kjo për kraja, pra, e thellë shtetëve të bashkuara të Amerikës për Kosovën edhe më tutje? Në përgjithësi e gjithë administrata e presidentit Biden ka treguar gjatë kësaj vizite timen në një përkushtim të veçantë që Kosova të ketë përkraje të fuqishme, që Kosova të siguria në Kosovë të mbahet në nivelin më të lartë, që forcat amerikane të jenë në gatishmërinë më të lartë në mbrojtje të kufive të Kosovës. Por po ashtu kam diskutuar në takime të ndara, siç e dini, edhe me zotin Jim O'Brien nga Departamenti i Shtetit, e përmenda edhe sekretarin e Shtetit, kemi pasur edhe takime të shumta me senatorë, kongresmen, por edhe përkushtimi vet presidentit Biden tregon që SBA-t do të vazhdojnë me përkrahje të palëkundur në raport me shtetin ton, sepse Kosova si projekt, si shtet i pavarur e sovran në kufit aktual është edhe sukses amerikan. Është trashëgimi e njerëzve që janë në këtë administratë, por edhe në administratat e kaluara, dhe presidenti Biden veçanti i përmendi kontributin që ajo ka dhënë në një periudhë në vitet e hershme të 90-tave, kur ai ishte senator, kur shumë pak njerëz e dinin që edhe ekziston Kosova, por edhe për kontributin që NATO ja ka dhënë gjatë këtyre 25 viteve, që ne ta gëzojmë lirinë, ta ndërtojmë shtetin tonë dhe të jemi sot një prej demokracive më të konsoliduara dhe më të suksesshme në rajone për te. Dhe vetë kjo është një mesazh për të gjithë ata skeptikët e NATO-s, që në fakt NATO-ja ka arritur ta shpëtoj, me rolin u dhecë SBA-ve, ka arritur ta shpëtoj një popull nga shfarusja, dhe sot ai popull, ai shtet, është një ndërshembujt e demokracisë në linjë të plot me politikën e ashme dhe të mbrojtjes, jo vetëm të BE-s, por edhe të NATO-s dhe mbi të gjitha të shteteve të bashkuara të Amerikës. Pra, besoj që me vetë faktin që administrata e presidentit Biden ka bërë çmos që unë si president e Republikës të jem prezent në këto aktivitetet të samitit të NATO-s, edhe pse as nuk jemi shtet antar, as shtet në PFP, tregon një përkushtim të veçantë dhe tregon sa ata dëshirojnë ta përkrahin Kosovën në çdo hap drejt arritjes së antarësimit të plot, aty ku e kemi vendin, pra në të gjitha strukturat euroatlantike, në veçantinë në NATO. Zonja presidente, pikrisht e kjo çështje dua desha t'ju pyes specifikisht, pra si bëhet, sepse është interesant, pra një shtet që është antar i NATO-s nuk është antar i PFP-s, Partneritetit për Paqe, ftohet në samitin përmbylljes. Pra, si është e mundshme që të bëhet realitet një situatë e tillë, ku presidentja e Kosovës, që është një vend dhe jo antare, bëhet pjesë e këtij samiti?
është e mundur kur punon ofër me aleatin strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Presidenca e Republikës së Kosovës e ka bërë pikrisht këtë, duke e kuptuar që sukseset e Kosovës janë shumë afër të ndërlidhura me bashkëpunimin me SHVA-t. Në historinë tonë të re, sidomos këto 25 vite, asnjë sukses i Kosovës nuk ka ekzistuar pa pasur një angazhim substancial të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sot ata janë aleat jon kryesor strategjik, por edhe aleati jon kryesor i sigurisë. Prandaj, në momentin që punon shumë afër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur ata të shohin si partner të rëndësishëm, kur ata e shohin që vërtet Kosova mund të japë kontribut në fusha të caktuara, si që ishin dy aktivitetet e NATO-s në të cilat ne u përfshim, atëherë ata jo vetëm që eftojnë Presidentën e Republikës si përfaqësuese të Republikës së Kosovës, por edhe i japin një hon suksesit të Kosovës para gjitha shteteve pjesëmarrëse, siç ishte rasti kur sekretari Blinken e veçoi vetëm shtetin e Kosovës dhe pjesëmarrjen e presidentes së Republikës së Kosovës nga gjitha shtetet që ishin aty pjesëmarrës në hapje të samitit të NATO-s, duke treguar për rolin udhëheqës që po e bëjmë ne dhe në veçanti Presidenca e Republikës së Kosovës në agjendën për krahat paqen dhe sigurinë dhe pastaj në aktivitetin përmbyllës duke na përfshir pikrisht duke njohur kontributin që po japim edhe për Ukrainën. Kosova mund të jetë vend i vogël, mirë po nëpërmjet veprimeve të veta, serioze, mund të jap shembull të madh. Por ne mund të arrijmë këtë në qoftë se e ruajmë aleancën me SHVA-t si sytë e ballit, sepse është e rëndësishme për vetë suksesin e shtetit ton, për jetën e qytetarëve ton dhe për sukseset tona në të ardhmen drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Zonja Presidente, përveç Presidentin Biden, pra e theksuat që jeni takuar edhe me sekretarin Blinken, një për njerëzve më të famshëm në botë, pra aktualisht, e po ashtu edhe me Jim O'Brien. Si pasqyrohet gjendja e përgjithshme pra rreth Kosovës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në atë që njihet si çështje e sigurisë, sepse po përmendet shumë dhe deklaratat përmbyllëse ishin pra tek çështjet e sigurisë dhe për mundësitë e përshkallëzimit. Ku është Kosova sot në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe cilat janë deklaratat e drejtpërdrejta apo le të themi ato bisedat e juaja drejtpërdrejta sidomos me sekretarin Blinken, por edhe me Jim O'Brien që është njeriu thuajse kryesor për çështjet e sigurisë? Përveç kësaj, përveç zyrtarëve që ju i përmendët të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga presidenti Tutje, unë kam pasur rastin që të bisedoj vazhdimisht gjatë kësaj periudhe, përfshi edhe dje në përmbyllje të samitit me drejtorin për Evropë në National Security Council, në Këshillin për Siguritë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, një mik i kohershëm i Kosovës, ambasadorin Mike Carpenter, i cili e njeh situatën në detaje. Dhe dua t'ju siguroj që Kosova vërtet ka miq të mëdhej dhe përkrahës të pashoqë në administratën aktuale, të cilët me dekada të tëra janë angazhuar për Kosovën dhe e njohin situatën në Kosovë dhe në rajon dhe kontekstin jashtëzakonisht mirë. Kemi diskutuar në këto takime, siç e përmenda, në këto diskutime për situatën e sigurisë, për rrezikët e vazhdueshme që krijohen nga ana e Serbisë, dhe është me rëndësi që ne kemi përkushtimin e plotë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të mbrohen kufijtë e Kosovës nga agresionet të mundshme, të mbrohet paqja dhe siguria në vendin tonë, rrjedhimisht edhe në rajon dhe në kontinentin evropian, dhe secili prej tyre e kupton shumë mirë se sa e rrezikshme është nëse eskalon situata sërish nëpërmjet sulmeve serbe dhe janë duke bërë çmos që të parandalohet një gjë e tillë, jo vetëm nëpërmjet trupave të NATO-s dhe trupave amerikane në Kosovë, të cilat janë mesazh i drejtë për drejtë se nuk do të lejohet që të preket siguria dhe paqja në Kosovë, por po ashtu nëpërmjet mesazheve të qarta politike që ata i drejtojnë ndaj çdo fuqie destabilizuese në rajonin tonë, që natyrisht janë të përfaqësuara nga njerëzit brenda Serbisë. Pra, i kemi diskutuar këto tema në detaje, por ndoshta do të kemi mundësi në ndonjë rast tjetër në studio të flasim më shumë lidhur me detajet e këtyre bisedave, por kemi marrë sigurinë e plot dhe përkushtimin e plot nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që paqja, siguria dhe kufijtë e Kosovës janë ajo që ne i mbrojmë bashkë me SHVA-t dhe do t'i kemi ata në krah vazhdimisht, por natyrshëm që Kosova duhet çdo hap në fushën e sigurisë ta ndërmerr në koordinim të plot me SHVA-t, sepse njëkohësisht siç e rrezikojnë jetën
policët tonë në kufim e Kosovën, natyrisht që e rrezikojnë jetën edhe ushtarët amerikanë, edhe ata italianë, edhe ata turqë, edhe të tjerët të cilët janë në kuadrë të NATO-s dhe po e mbrojnë Kosovën bashkë me ne. Pra siguria në Kosovë është interes i të gjithve, dhe këta janë aleat të cilët na kanë mundësuar ta kemi edhe lirinë, edhe pavarësinë, edhe sigurinë e paqen, prandaj është më rëndësi që rrugtimin tutje ta bëjmë po ashtu bashkë. Dhe në fund, zonja Osmani, duhet ju pyes edhe për një takim të rëndësishëm që keni pas, pra edhe për shkak të respektit ndaj kohës tuaj, bëhet fjalë pra për takimin me presidentin Macron. Çfarë është diskutuar me presidentin francez, pra sepse është njeriu kryesor thuaj në Evropë? Kemi pasur një diskutim shumë të mirë për rrugtimin euroatlantik të Kosovës, përfshi për çështje që kanë të bëjnë me Këshillin e Evropës, ku kisha mundësinë në detaje të diskutoj lidhur me rëndësinë që ka kjo organizatë për lirit dhe të drejtat e njeriut, për qytetarët tonë, por po ashtu kemi diskutuar për reformat e brendshme që i ndërmerë Kosova në fushën e sundimit ligjit, në ekonomi dhe fushat e tjera. Kishte një interesim shumë të madh të presidentit Macron që dëgjoj për gjitha këto gjëra dhe po ashtu një përkushtim nga ana e tij që ta përkrah Kosovën. Njëkohësisht, ne do të kemi një takim të radhës pas disa ditësh në kuadër të summitit EPC, European Political Community, ku jam e ftuar ta përfaqësoj Kosovën në nivel të liderve. Ai do të mbahet në Mbretërinë e Bashkuar, pra do të vazhdojnë diskutimet me liderët evropian. Përveç presidentit Macron kisha diskutime me kryeministrin e Kanadas, me kryeministrin e Luksemburgut, kryeministrën e Estonisë Kaja Kallas dhe kryeministra e president të shumë shteteve të tjera, por për shkak se me njëherë na është dashur të nisemi për Kosovë, nuk ishim mundësi ende të publikojmë të gjitha, por do ta bëjmë këtë në orët në vijim. Pra në përgjithësi ka qenë një summit me rëndësi të jashtëzakonshme për Kosovën, edhe për faktin që Kosova ishte pjesëmarrëse për herë të parë në aktivitete të caktuara, kuptohet, por edhe për faktin që kishim mundësinë të diskutojmë me shumë liderë, përfshi edhe me liderët e rajonit tonë, të cilët kanë folur për Kosovën brenda samitit të NATO-s, ku kanë marrë pjesë vetëm shtetet anëtare, dhe duat i falenderojmë mirë të veçantë për përkrahjen e zëshme që i kanë dhënë Kosovës brenda atij samiti si shtete anëtare, dhe natyrisht duhet të punojmë shumë afër me gjitha këto shtete në mënyrë që zëri i Kosovës të dëgjohet qartë deri në momentin kur edhe ne pashmangshëm do të jemi shtet me të drejta të plota në këtë aleancë. Zonja Osmani, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhesh drejt për drejt me ne në Five. Erit, faleminderit juve për mundësinë.